Këshilli Bashkiak I Lezhës miratoi këtë të enjtë buxhetin e vitit 2020 pa marrë në konsiderat fondin e rindërtimit për objektet e dëmtuara nga tërmeti I 26 nëntorit. Në këtë buxhet nuk është parashikuar asnjë zë për rindërtimin, ndërsa ndërhyrjet do të jenë kryesisht si pjesë e zërave në fondin e shërbimeve publike. Ky plan u kundërshtua ashpër nga këshilltari Agustin Marku, I cili theksoi se bashkia kishte të gjithë kohën e mjaftueshme për të reflektuar mbi situatën. Të miratohet një buxhet sot, edhe ta justifikojmë se të shohim tepricat e vitit dhe mos të futet kollon e veçantë, programi I veçantë, çështja e rindërtimit, mund duket buxhet pa sens. Ndryshe nga bashkia e Durrësit që e ka miratuar fondin e rindërtimit, Kryebashkiaku I Lezhës Pierin Dreu tha se do të presin aktin normativ të qeverisë. Ata duan të mësojnë sa do të jetë mbështetja e qeverisë për të bërë planifikimin e fondeve lokale. Nuk mund të planizojmë veprime financiare për një gjë që akoma nuk është qartësuar ligjërisht çfarë do bëjmë ne, çfarë do bëjë qeveria, cila është pesha që do bëjmë ne, cila është pesha që do bëjë Ministria e Rindërtimit. Buxheti I vitit 2020 I Bashkisë Lezhë ka vlerën e rreth 1.8 miliard lekë. Prej të cilave vetëm 400 milion janë zë konkret për investime.